Një operacion i koduar Andromeda ka çuar në goditjen e një grupi që merrej me shpërndarjen e lëndëve narkotike në zonën e jugut. Aksioni i zhvilluar nga strukturat e policisë në Gjirokastër dhe Tepelenë solli arrestimin e 10 personave dhe procedimin penal të tre të tjerëve, të dyshuar si pjesë e një aktiviteti të mirëorganizuar kriminal. Në pranga ranë Mihal Llavdaniti, Klajdi Rondo, Doriana Likaj, Meteo Rondo, Alsit Sani, Armand Majko, Arben Puleri, Mikel Novi, si dhe të Frim Rondo dhe Giuliano Guma. Ata dyshohen se bashkëpunonin për shitjen e kokainës dhe kanabisit në disa lagje të Gjirokastrës, duke operuar prej kohësh nën vëzhgimin e policisë dhe prokurorisë. Gjatë kontrolleve në banesë dhe ambiente të tjera, u sekuestrua 1 kg e 82 gram kokainë, sasi kanabis e ndarë në doza e gatshme për tregtim, një armë gjahu, një pistoletë sportive, thikë, aparat metal kërkues, municion luftarak, dy palë targa automjeti, 3970 paketa cigare pa pullë fiskale, 4850 euro dhe 17 telefona celular që dyshohet se përdoreshin për komunikim të grupit. Hetimet po vijojnë për zbardhjen e plotë të aktivitetit, identifikimin e personave të tjerë të përfshirë dhe verifikimin e mundshmërisë së lidhjes me rrjete të tjera të trafikut të drogës.